U rrit djali. E u bë burrë. Por nëna dhëndër s'do ta shohi kurrë. Si t'jetojë ajo me zemrën copa grima. Djalin e pafajshëm ia shtypi makina. Aman o Zot dorën pak t'i mbaje. Nënën nga fëmija ti pse vallë e ndave. Në këtë jetë plot luftë, sytë po na shohin tmerr, mos hyp në timon se nuk je shofer. Kur të hypesh n'makinë, ti me katër rrota, kjo nuk do të thotë se bota është e jotja. Nuk jam këtu për like a koment. Jam nënë dhe e di se si shpirti dhëmb. Gjej rastin të shpreh ngushëllimet për familjarët që humben fëmijët në aksidentin tragjik në Durrës. Pushofshin në paqe. Zoti ju forcoftë.